Rritja e numrit të kredive të këqija merrit me galopante ka detyruar Bankën e Shqipërisë të nxjerrë një udhëzim të rinë në lidhje me kreditë të këqija që individët u kanë bankave të nivelit të dytë. Në këtë udhëzues në nënvizohet se personat që nuk mund të paguajnë kreditë marra në banka tani kanë një, ka një mundësi të re për të dalë nga situata e vështirë në të cilën gjenden. Banka e Shqipërisë nëpërmjet këtij udhëzimi orienton bankat e nivelit të dytë se si të veprojnë në rastet e kredive të këqija për individët. Ristrukturimi i kredisë është një mënyrë për të zgjidhur problemet e huamarsit i cili është duke u përballur me probleme financiare pa iu drejtuar procedurës së përmbarimit ose procesi gjyqësor. Në uzimin e Bankës e Shqipris, së Shqipërisë theksohet se është në interes e palve të gjithë palëve që u marrsi të kontaktojë uadhënsin sa më shpejt që të mundur në rast se evidenton vështirësi financiare me qëllim fillimin e diskutimit mbi ristrukturimin. Po në këtë material të Bankës së Shqipërisë përcaktohen dha fatet e reja sipas të cilës Banka Kreditdhënëse duhet të lejojë një periudhë bllokimi shkurtër mbi procedurat gjyqësore apo ato të ekzekutimit të kolateralit në varsit të kompleksitetit të situatës. Moratoriumi nuk duhet të kaloj 25 dhe i në nëndë i dit nga data aprovimit me shkrim të ua për fillimin e negociatave të ristrukturimit. Banka Shqipëris për caktonë në uzim se ua marsi duhet të premtoj se gjatë kësaj periude nuk do të ndërmarve prime që mund të ndikoj negativisht në aftësin e ti për të ristrukturuar kredin. Hua marë si du të jepe të afërsisht 20 dit ko nga banka që të paracjes informacionin e kërkuar dhe të marë në konsiderat propozimin për i e kredis. Nga në e ti kredi Marsit duhet i dorëzoj bankës të gjithë informacionin e kërkuar në kohën dhe në mënyrën e dur, brenda një fati kohër të përcaktuar nga u adhënsi. Restrukturimi kredis i e punësi Marsit të ka përsej vështirësit financiare dhe të vazhdoj të përmbush detyrimet, të shmang efektet negative sociale të cilat mund të shkaktojnë nga ekzekutimi i numërit të mathë pasurisht të patunqme që janë lënë si garanci bankare si dhe redukton bingarkese në procedurave në gjukata.